ابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلامة عابقة يا مكة أنت. Pra, prej gabime të përditshme, besimtarët musliman çdo ditë ballafaqohen me këtë. Shpesh ndodh, nuk e shukin telefonin, nuk e fikin, apo nuk e bojnë në heshtje. Kjo çështje, nëse është vetëm zile, formë ziles që është, mund me qenë domon ai dëmi i njëjtë si të gjithë. Mirë po, për fat keq, disa domon kur i kyçin domon atjene ilahi të ndryshme, sa që hoxha duke ndëgjuar, duke e lexuar elhamdulillahi rabbil alamin, ai e nisa që e thot në këto çaste të bajramit, apo e di se çka që. Apo shembull, kjo botë kështu me radhë domon fjalë të ndryshme. Apo shembull, hoxha duke lexuar Kur'an, del edhe një imam tjetër prej nga prej telefonit atje. Apo del donjë duke e bër duan e kunutit në drek. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين në oba. Me të vërtet falëndërimet, lavdërimet i takojnë vetëm Allahut të lartë madruar. Atë falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Atë që zënë Allahu i lartë madruar, askush nuk mund të humbë. Pa atë që humbë Allahu i lartë madruar, askush nuk mund të uzoj. Për shëndetjet, salavatet janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e ti, shokët e ti dhe të gjithë ata të cilët pasuan dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. I lutemi Allahu të lartë madruar që agjërimin e kësaj dite të llogaritësit pranuar. Të llogaritësit pranuar e me shpresë mbetemi pas mëshirës sa Allahu të lartë madruar se një ditë do të dëshmoje për ata të cilët kanë agjëruar. Të nderuar vëllezër, besimtari musliman pa ndërprerë duhet të lutet Allahu të lartë madruar, pa ndërprerë duhet kërkoje falje tek Allahu i lartë madruar, por jo vetëm se me kaq, pa ndërprerë dhe duhet të mësoje nga mësimet islame. Pa ndërprerë dhe duhet të edukohet me edukatën islame. Sa do që të flitet dhe sa do që të lexojnë besimtarët musliman në lidhje me moralin apo në lidhje me edukatën, prapë se prapë mbetet një çështje se të shumtë janë ata të cilët nuk i përfillin këta, apo edhe disa prej tyre i din, mirë po prej gabimeve apo prej lëshimeve bin disa çështje që nuk bën të gjendet besimtari musliman. Të nderuar vëllezër, ftohemi të gjithë që të pasurohemi me edukatën islame, ashtu që të llogaritemi në mënyrë të llogaritemi të kompletuar që pasojmë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm se me fjalë, por edhe me vepra. Pra, jo vetëm se me thonë se e pasojmë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa kur vjen pyetje veprat tona janë larg sjelljeve, janë larg edukatës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në çdo vend ku janë besimtarët musliman, flitet për edukatën, flitet për moralin se si ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në çdo vend ku janë besimtarët musliman, ka prej dietarëve që shkruajnë të po të njëjtit vend me sqarime të njëjtës gjuhë, po ka edhe sqarime të tjera që vijnë të dedikuara direkt prej gjuhës së Kur'anit, direkt prej gjuhës së banorëve të xhenetit, pra prej gjuhës arabe, e qëllimi vetëm mbetet në fund që të kuptojmë sa më mirë edukatën islame. Në këtë ders do të mundohemi që të japim disa sinjale apo disa sqarime në lidhje me disa gabime. Jo pse ne dëshirojmë t'i bëjmë ato gabime, jo pse njerëzit besimtarët musliman dëshirojnë t'i bëjnë ato gabime, mirë po nga njëherë dikush nga mosdija, nga njëherë dikush pse i kalon anësh mësimet e fesë islame, pastaj domon pasi që të bije
në ato gabime i kujtohet se nuk ka bërë që gjindet në atë gabim, apo nuk është dasht veprohet kështu, mirë po atëherë bëhet vonë, e ata të cilët kthehen, bëjnë istighfar pra me shpresë se Allahu i lartë madhruar do t'i pranojë. Të nderuar vëllezër, para se dalmi në temën se për çka do të flasim, do të përmendmi diçka prej Allahu të lartë madhruar që thot për moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku i thot wa innaka la'ala khuluqin adhim. Vërtet ti o Muhammed je në shkallën më të lartë të moralit. Vërtet ti o Muhammed je në shkallën më të lartë të moralit. Prej te do të mësojnë gjithë besimtarët musliman. Prej te do të përfitojnë gjithë ata të cilët e shpresojnë xhenetin. Prej teje do të përfitojnë gjithë ata të cilët mundohen të kryejnë punë të harit, pasi që ti do të ishe shembull për ta. Kur është pyetur gruaja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se cili ishte apo si ishte morali Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ajo u përgjigj shkurt duke thënë: "Kana khuluquhu al-Qur'an." Morali i tij, edukata e tij, ahlaku i tij ishte Kur'ani. E andaj besimtari musliman, në qoftë se mundohet apo don të di se çka ka në Kur'an, i gjen më njëherë udhëzimet, i gjen më njëherë sqarimet se në Kur'an gjendet gjithçka që i thuhet edukat, mirë po mos të mendojë dikush me atë edukatën të cilën disa të cilët nuk janë, nuk i përfillin rregullat islame, nuk janë ashtu si duhet musliman dhe mendojnë se ajo është edukat. Edukat e vërtet është ajo që të praktikosh gjithçka që është e lejuar dhe të largohesh nga ajo që është e ndaluar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në lidhje me edukatën, para se të dalim në temën për çka do të flasmi, po i përmendmi këto sinjale, këto shenja, sepse besimtari musliman është i ftuar që të jetë me edukatë të mirë. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prej shpalljes që emirte prej Allahut, prej shpalljes që erdhi në përmes melekut Gjibril deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai u edukua, po dhe i edukoi të tjerët që dëgjoshin fjalën e tij, po dhe edukohen të gjithë besimtarët musliman që mundohen me praktikuar sunetin, traditën, me jetuar si besimtar musliman. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamati ahsanukum akhlaqan." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: më i dashuri prej juve tekun, edhe ai që prej juve është më afër meje në ditën e kiametit, pra në botën tjetër, është ai që e ka moralin më të mirë. Ai që e ka moralin më të mirë. Të nderuar vëllezër, këto fjalë që i themi për moralin, këto fjalë që mundohemi të shpjegojmë diçka mbi edukatën islame, mbi akhlakun e muslimanit, nuk kem për qëllim që të nënçmojmë dikën, po kem për qëllim që të mësojun dhe të mësojnë të gjithë besimtarët musliman. Pse e kem këtë qëllim? Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në fjalët e tij të shumta e prej tyre thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Ed-dinu nasiha." Feja është këshill. E kur e pyetën limen ja Rasulullah, qal lillahi wa li rasuli wa li a'immati al-muslimin wa 'ammatihim. Atëherë tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: për Allahun, për të dërguarin e tij, për udhëhecit e besimtarë musliman dhe për muslimanët në përgjithësi. Për Allahun është feja këshill atëherë kur i përfill dhe mësohesh me edukatën islame. Për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam feja është këshill atëherë kur ti jeton si besimtar musliman dhe bëhesh krenar se pason rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Jo më i ndëgju fjalë se çka thon tjetrit se pse po bësh i dalluar, jo më i ndëgju fjalë se çka flasin tjerët në shenjë urrëtie, po çka je krenar se pason rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Je krenar se mëson nga suneti, nga tradita e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wali a'immatil muslimina, dhe udhëhecit e muslimanëve pra janë të këshiluar dhe feja logaritet si këshill për ta atëherë kur i kryen apo kur përfillin, kur praktikojnë rregullat e fes islame. Gjithashtu dhe për besimtarët musliman, kur çdo gjë që është e lejuar vazhdojnë që të marrin dhe vazhdojnë që të punojnë, e çdo gjë që është e ndaluar largohen prej saj dhe i këshillojnë të tjerët që të largohen. Në këtë ders do të mundohemi të sqarojmë diçka lidhje me edukatën për disa gabime të përditshme,
për disa gabime të përditshme që na ndodhin në xhami, që na ndodhin në xhami, në shtëpi, në rrugë edhe në përveturat automobilet tona. Në këtë ders të kësaj nate, do të mundohemi në pika të shkurta të flasmi diçka në lidhje me edukatën, me gabimet e përditshme që na ndodhin në xhami. Gabimet e përditshme që na ndodhin në gabim, në xhami. Thamë më herët se nuk kem për qëllim që të nënshmojmë dikë, por kem për qëllim që të mësojmë ne dhe të mësoni ju dhe të mësojnë gjithë ata të cilët tek të cilët përcillen këto fjalë. Prandaj ja vlen përmendet se edhe kur lën diçka prej fesë së Allahut të lartë madhruar, kur lën diçka prej fesë së Allahut të lartë madhruar, kur lëshon diçka që nuk praktikon llogaritet gabim. Atëherë pika e parë është min al-akhta'i was-sunan al-mahjura fi al-masjid. Thot, do më e titulluar ky ders i kësaj nate prej disa gabimet që mund ndodhin të përditshme mund me kon. Disa gabime të përditshme që mund ndodhin tek besimtarët musliman në gabim, në xhamin. E para prej tyre, adamu dhikri du'a dukhul al-masjid wal khuruj minhu. E para gabimi i parë që mund ndodhe përgjithdit e që muslim, besimtari musliman ka mundësi me e bo këtë gabim edhe mos me hetu se e ka bo këtë gabim, apo kur i ndëgjën sqarimet nuk ndalet me i ndëgju këto se si po dëshka apo si qenë ka edukata e besimtarit musliman me hinë gjami, me hinë gjami, pra është prej traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me imsu fjalë që i ka praktikuaj, me imsu porosit që ka porosit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me qëllimin e vetëm që mos me i bo këto gabime. Atëherë një njeri që, një besimtar musliman që e shef vetën se nuk i kryen këto dua, këto lutje kur hyn xhami, dhe nuk i kryen këto lutje kur del prej xhamis, atëherë ne mund t'i themi atij se shpejto mëso rregullat që duhet t'i ketë çdo besimtar musliman në lidhje me xhamin. Prandaj duaja kur dëshirojnë që të hym në xhami, edhe pse shumë një, të shumë të janë që nuk e dinë këtë dua, të shumë të janë që nuk e dinë këtë dua, atërë ne në përmes këtyre fjalëve mundohemi që t'i përcjellim që t'i mësojnë, e në qoftë se nuk mund t'i mësojnë mërënda këtyre fjalëve, atërë letë këthejnë dhe letë ledzojnë dhe letë i gjenjë se prej nga duhet t'i mësojnë këtë lutje. E duaja kur t'hym gjami është prej transmitimeve që vinë të ndryshme, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. O Allah, mi fal mu gjunat e mia dhe mi hap dyrë të rahmetit. Në transmitime tjera që vinë thuhet: E'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultani al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Pra kërkon mbrojtje tek Allahu i lartë madhruar, si e meriton Allahu i lartë madhruar, pra me fuqinë që ka, me që është i përhershëm, pra kërkon mbrojtje tek ai dhe pastaj thu bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Në emrin e Allahut, përshëndetjet janë për të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj e thu atë lutjen që tha më herët, Allahumma iftah li abwab rahmatik, me një ndryshim të vogël. O Allah, mi hap mu dyrt e rahmetit tënd. Domthon kur don me hin xhami, para se me hin xhami e thu këtë lutje, jo kur të masit hesh xhami. Pra rregull, edukat për besimtarin musliman është që para se të hyjë në xhami me e thon këtë lutje. Prandaj besimtari musliman ftohet që sa më shpejt të mësojë këtë lutje me qëllimin e vetëm që të llogaritet tek Allahu se është i edukuar sipas rregullave të fesë islame. Gjithashtu vlen të përmendet se prej gabimeve të shumta brenda kësaj pikës parë të përditshme është se besimtarët musliman e harrojnë duan që duhet thënë para se me dalë prej xhamis. Të dalë prej xhamis me e thonë këtë lutje. E cilë është kjo lutje? Allahumma ighfir li dhanbi wa iftah li abwaba fadlik. Thash më herët prej transmetimeve të ndryshme që vijnë. O Allah, më fal apo falmi gjunahet e mia. Wa iftah li abwaba fadlik, dhe hapmi dyrt e furnizimit që vjen prej teje. E para këtë dyrt e rahmetit kur të hysh në xhami, se hyn xhami më i lut. Kështu i sqarojnë dietarët islam prej komenteve që i japin. Hyn xhami, lutje bën, kërkon prej Allahut falje dhe i thu Allahut, o Allah, mi hap dyrt e rahmetit tënd. Dersa kur dilsh, pasi që del prej xhamis,
dhe toka është ashtu si e ka kriju Allahu i lartëmadhruar që ti të punosh, që ti të veprosh, atëherë i thua Allahu të lartëmadhruar, Allahu me ftahli e boabe fadlik, o Allah mi hap dyrt e furnizimit, dyrt e të mirave, tua që ti i dhuron për njerëzit në përgjithsi, prandaj edhe në veçati edhe për robrit e tu besimtarët musliman. Pastaj duaja tjetër që thash do të përmendni dy me llojet e transmetimeve. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. E njëjtë sikurse transmetimi që është në lidhje me hymjen kur hym xhami, tash fjalët e njëjta. Bismillah, me emrin e Allahut, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Përshëndetjet janë paqja, selamet janë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj i thua Allahut, Allahumma inni es'aluka min fadlik. O Allah, un kërkoj prej teje të mirat që ti i dhuron. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim dhe i thua Allahut të lartëmadhruar, o Allah, më ruaj mua nga sherri i shejtanit të mallkuar. Domthon kjo është një edukat për besimtarin musliman që duhet praktikoje para se me hinë xhami dhe kur don me dal prej xhamisë. Thamë më herët se sonte në këtë ders pra flitet diçka për disa gabime të përditshme që mund ndodhin tek besimtarët musliman. Ky ishte pra gabimi i parë që shumë besimtar musliman harrojnë, edhe pse i din harrojnë me i praktiku. Po edhe pse si din nuk nxitojnë apo nuk shpejtojnë që t'i mësojnë këto lutje. Sa që ndodh shpesh të disa që nuk i praktikojnë këto, kur i thuhet se është prej traditës pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, përgjigja kthehet se na çesa jemi t'u fale, ti po na kallzon tash. Muhamedi sallallahu alejhi vesellem para ty ka tregu. Muhamedi sallallahu alejhi vesellem ka tregu para ty edhe që ti i ke mësu prej ti. Nëse pretendon se i ke mësu prej dikujt. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka mësu besimtarët musliman, e si i ka mësu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në formën dhe mënyrën apo në metodën çish e ka mësu Allahu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ashtu dhe i ka mësu besimtarët musliman. Prej gabimeve të përditshme që mund ndodhin në mesin e besimtarë musliman është edhe një problem bashkohor. Një problem bashkohor i kësaj kohe, ademu ikfali l-hatif wal-gjewal inde dukhulin mëzgjit e wadru fi wadrijet i samit. Qëka do në thot kjo? Thot mos fikja e telefonit, gjewalit, mobil, apo qëka do t'je thot hendi, a qëka përdoret këtu, qëfar termi përdoret nëse nuk gaboj, apo edhe bërja në heshtje. Bërja në heshtje. Për ata që janë për në gjuhën arabe, domon samit, domon. I thonë kështu një shprehje. Pra, prej gabime të përditshme besimtarët musliman çdo ditë ballafaqohen me këtë. Shpesh ndodh nuk e shukin telefonin, nuk e fikin apo nuk e bojnë në heshtje. Pra, kjo është një gabim shumë i madh saqë pengon besimtarët musliman. Edhe ka mundësi Allahu i lartëmadhruar mos me qenë i kënaqur me atë namaz apo me atë lutje që kryhet brenda asaj xhamie. Shembull konkret, dietarët islam kur kanë fol për këtë çështje, kanë marrë një shembull tjetër. Kan thonë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur e ka sqaruar çështjen se në xhami si duhet me shku, si duhet me qeni edukuar besimtari musliman, ka porosit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që mos me hangër qep, hudër apo edhe praz apo purri apo si e quajnë njerëzit, domon mbart prej vendeve. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur lajmëron thot, ai që han qepën, domon është fjala pa e zier apo pa e fërguar, pa e përzhit, çështë e përdorin domon termë që i përdorin njerëzit, pa në qoftë se han ashtu prej natyrës si ka ardhur, edhe shkon në xhami, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mos na afrohet ai që ka hangër kështu, që ka ngrënë kështu, mos na afrohet neve me ardhmën në xhami. Pse? Thot nga ajo që pengohen robrit e Allahut, te ta'dha minhu al-malaika, thot edhe melaqët gjithashtu dëmtohen. Edhe melaqët gjithashtu pengohen. E tash, nëse përmendëm këtu te çështja te gabimi i dytë që mund ndodhe, as qepën as hudrën, po e përmendëm telefonin, e përmendëm mobilin. Gjepit, pra dietarët islam kanë thonë se e keni parë çështjen se me erë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me arom ka thonë se i bani dëm vllau tuaj që është afër, e parandom paramendom me zon tani në zonin edhe ai i fundit atje, jo vetë kënga
Se që e pura vetë që të dy nga 3-4 e ndinë erën, e ndinë do mënë aromën, ndërsa atë të fundit smujnë me nuhat, ndërsa me këtë telefonin ndijeta që safi tjetër, po ka mundësi edhe ato shemëll gjinia femrore gratë, nëse e në katin e dytë kanë me e një do mënë aqe zoni. Nuk mbetët veç me kaqë, pra ndaj fjale a fjale do mënë në nëzirë në shesh diqka tjetër. Kjo çështje, në qoftë se është vetëm zile, formë ziles që është, mund me qenë domon ai dëmi i njëjtë si të gjithë. Mirë po, për fat keq, disa domon kur i kyçin domon atje në ilahi të ndryshme, saqë hoxha duke ndëgjuar, duke lexuar elhamdulillahi rabbil alamin, ai e nisa që e thot në këtë çast të bajramit, apo e di se çka që. Apo shembull, kjo botë kështu me radhë domon fjalë të ndryshme. Apo shembull, hoxha duke lexuar Kur'an, del edhe një imam tjetër, prej nga prej telefonit atje. Apo del donjë duke e bër duan e kunutit në drek. Pse i kanë domon këto çështje të regjistruara në telefon, prandaj domon i shohin të arsyeshme që ti kanë në telefonet e tyre dhe pastaj domon i ndojnë që me qëllim kur thriten nga dikush të ndëgjojnë këtë në formë zilese kështu me radhë. Prandaj besimtari musliman ftohet që ta fike telefonin e ti apo ta bëje në heshtje, edhe më keq kur i ndëgjon këngë të ndryshme. Thot se unë jam duke mësuar prej edukatës Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur ja nisa që dauli, kur ja nisa që muzika të ndryshme, e që në për momentin domon i dim emrat, i dim emrat, po me qëllim s'po i përmendni, për shkak se nuk po i japim aty në arsye me thon se po i dikën edhe këto. Po i dim edhe ne se nganjëherë tu kalu për rrugët po i lishoni këto muzika dhe prandaj domon po dihet se çka është ajo çështje. Allahu na rujt dhe na bëf prej atyre të cilët vazhdimisht edukohen me mësimet islame, vazhdimisht mësojnë prej sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky është gabimi i dytë i përditshëm që besimtarët musliman pra gjinë në këto dhe shumë prej tyre asë që po mendojnë me u përmisu. Gabimi i tretë që ndodh lidhje me xhamin, thot një prej oxhallarëve që ka shkruajt këtë, thot iqafu sayyarat muqabil babil masjid wa bi tariqatin khatin, thot parkimi i veturave afër xhamis që e pengon kalimin, nuk mund xhamati ka me i, ose thot e parkon në mënyrë të gabueshme. Këtu dikush më njëherë mund thojë se në këtë vend i kemi të rregulluar me këtë punë, un tham se jo. Se ka ndodhë, do më edhe vitin e kalun, kam dëgju zona, kush e ka parkuar kerin gabim, le dalet të reguloj ato. Pra ndaj mështë të bëhemi se jemi të përparuar, se këto gabime janë të përdiqme. Ajë që umësu kështu me vepru, ata gjithë ditën këshillojnë se fështire ka mu përmisu. Mi po ne mbetemi me shpresë, që ajë vazhdimisht letë mësoje prej këtyre mësime, letë mësoje prej këtyre sjarime dietare që vinë prej dietarve islam, me qëllimin e vetëm që t'jemi sa më fitimtar. Se ti nëse e ke pengu dikana që, e ke penguar komunikacionin, vjen një rast urgent, një njeri për me qunë në spital, do të me nëzirë 50 vetë prej gjamiës për me ditë se cili ke e kërët. Edhe pse kështu, mos me ndojë diku që do të me vepru që shënë 50 vetë, sa i vdes, dërsa nëse e ka shru Allah vdes, mirë po na do të me i bose bepët, për me qunë sa ma shprejt me indimu, besimtari musliman, indimon vla të vetë musliman, pa marë për asyqë, ke kërët vetë apo nuk ke. Prandaj, besimtari musliman, duhet me pas parasysh se ku është parkimi i caktuar, aty ta parkoje veturën e ti me qëllim që mos të pengoje kalimin e atyre besimtarë musliman që vinë xhami. Po gjithashtu nëse është parking i posaçëm, mos të pengoje lëvizjen apo qarkullimin e veturave tjera që s'na vinë ndoshta në xhami. Se është vend që s'ka, si janë gjithë besimtarë musliman, ka edhe prej atyre që s'janë musliman, e këtë besimtari musliman me edukat duhet me ditë. Edhe me edukat, du të me praktiku, edhe me vepru. Prej gabimeve të përdiqme që ndodhin mesin e besimtare musliman është wadhu al-hidha i fi tariqatil marre e me me babil mesjid. Thot, vendosja e këpucve aty ku hecin njerëzit, ku kaloj njerëzit, apo para dirës gjamis. E djetartë islam këtë e kanë sjeru se pse kështu mës me vepru, se pika e parë jem besimtar musliman. Pika e dytë, prej atyre këpuzë ka dikush mundësi me morë dëni të keqë e dishka, që është në gjitë aty, pastaj me hinë gjami. Ato këpuzë kanë mundësi me pas dëni erë
të pabajtur. Prandaj besimtari musliman duhet të praktikojë rregullat ashtu si si i përkasi një besimtari musliman. Prej gabimeve gjithashtu të përditshme është të hati riqabel musallin, këtë ka të bëjë tash mrenda xhamisë. Pasi që kemi hinë xhami, vjen një me vonesë dhe fillon shpindëm shpind njerëzve, besimtarë musliman, me dalë të safi i parë. Kështu nuk ka thonë Allah, kështu s'ka thonë asë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kështu s'porosit asë një dijetar islam. Është fjala prej ehlu sunetit. Prandaj besimtari musliman duhet veprojë mbas traditës, mbas hadithit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ai që e don safin e parë, let vije më herët që ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E pastaj mos veprojë me kçi mbi çafat apo me kalu domon mbi shpindat e besimtarit musliman me qëllimin e vetëm pse kjo ndalesë që mos ti pengosh. Në xhamis kemi ardhur me mor gjuna. Xhami kemi ardhur me mor sevape. Prandaj këtu duhet fefi u fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Këto punë duhet shpejtojnë besimtarët musliman që të bëjnë garim cili prej tyre është më afër Allahut të Lartëmadhruar. Cili prej tyre do të jetë më afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ditën e Kiametit, siç tham hadithin në fillim të këtij dersi. Prej gabimeve të përditshme që ndodhin vazhdimisht izajul musallina bil mukhati wal basa. Thot pengimi i robërve të Allahut që kanë ardhur në xhami duke përdorën mrenda xhamis, i vjen pushtyma e nxerr pallomën apo mendil apo çka i thot kjo edhe në xhami të pushtim. Apo shembull, i vjen diçka pengesë në hundin, nxerr mendilin edhe në hund tot e vënë tan kohën sa në xhami saqë domon bën të penguar besimtarët musliman prej këtij gjesti. E dietarët islam edhe këtë kanë sqaruar. Mos mendohet dikush se mbetet diçka prej çështjeve të fesë pa u sqaruar. Këtë kanë bërë të qartë, kanë thonë, më mirë atë ku mirë të abdesi praktikoje këtë se në xhami. Mirë po, nëse detyrohet dikush e pengon diçka, shifët që ka pengesë të madhe, atëherë domon le ta praktikoje. Po ja vlen përmendet se në rast se dikush ka ndonjë smundje, atëherë domon ai është i arsyeshëm. Mirë po, ne kemë pa, domon, nuk është qara tash kur flasmi diçka këtu që kemë pa. Përgjithsi tek besimtarët musliman, nganjëherë e bojnë ndonjë sjellje të tillë sa që thu ka qillova domon gat aty. Edhe pse besimtari musliman është i përmbajtur në këtë sjellje, nuk e paraqet vetën se mboni dëm kështu me radhë, mirë po qëllimi jon është që ne mos bëjmë diçka që t'i pengojmë të tjerët. Prej gabimeve të tjera që janë të përditshme, ademul muhafazatu ala al-adhkar allati ba'da as-salah. Mosruajtja e dhikrit që është pasi të kryet namazi, pasi të kryet farzi, pasi të japë imami selam, ka dhikr të posaçëm. Besimtarët musliman, e po çka duhet me thon tash? Çka duhet me thon tash nëse je çasin që s'man mend çeliet revogël? Për më mësu. E gjen aty dhikri mas çdo namazi. Dhikri mas çdo namazi. E në qoftë se je prej atyre që Allahu ta ka dhënë mundsinë me mësu, atër mësoj dhe vazhdo t'i praktikosh pra dhikrin mas çdo namazi. Pra mësoj e prej sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam, mësoj e prej traditës Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se pasit kryet farzi, duhet thuhet estagfirullah, Allahumma ente selam, wa minke selam, te barek, te ja dhe l'gjelali vil kram, pas ta e praktikon, la ilahin, la Allah, wahdahu, la sharike, la laul mulku, la unhamdu, wa la kulli shen kadir, vazhdo në derin fund, deri në fund 33 herë subhanallahu, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu akbar, pastaj ajetul kursi dhe pastaj prap la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është dhikri që e mëson besimtarin musliman pas namazit me falendëruar Allahun, pas namazit me përkujtuar Allahun e lartmadhruar, që do të thotë se një shenjë se besimtari musliman jo vetëm se e bën namazin, por don të jetë i lidhur me Allahun e lartmadhruar edhe kur nuk është namaz, sepse jeta e besimtarit musliman gjithmonë jetë duhet të jetë praktik. Çka me praktiku? Atë që na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë do bie ka ky dhikri? Përmendurit e Allahut pas farzëve, dobi të madhe ka sa që kur e përkujtojnë Allahun, dikush pak më shpejt kur e kryjnë çohët i falë, që nëse janë dreka dy rekate të shkojnë përpara. E para mendon gjithmu çu për më herë kur brinte dera që anë nxën gjithve. Edhe pse ne duhet të jemi të edukuar që me dalë me rend. Mirë, po e vrim kët në për xhamia se çka po bëhet.
Po e vrejmë këtë në përgjamia se çka po bëhet. Prandaj kjo fjalë nuk është që nxjerrur prej meje, po është e lexuar prej disa hoxhallarëve që kanë shkruajt dhe kanë bërë këtë sqarim se besimtari musliman duhet të ketë parasysh që të praktikojë dhikrin pas çdo namazi. Elusim Allahun e lartmadhruar që të na bëjë prej atyre të cilët vazhdimisht mësojnë. Elusim Allahun e lartmadhruar që të na bëjë prej atyre të cilët vazhdimisht mësojnë prej edukatës e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me qëllimin e vetëm që të jemi sa më të kompletuar, me qëllimin e vetëm që të jemi një ditë të shpërblyer nga ana e Allahut të lartmadhruar, dhe pastaj të na mësoja Allahu me qen në xhenetet e tij afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam taslima katira walhamdulillahi rabbil alamin.